Sali Berisha akuzon Edi Ramën dhe Altin Dumanin se po bëjnë pazar me urdhër arrestet. Sipas kryedemokratit, të kërkuarit nga drejtësia po njoftohen të arratisen para se të firmosen mandatet për prangrosjen e tyre. Si prov të pretendimeve të tij, Sali Berisha solli të dhënat e 3 muajve të fundit të urdhër arresteve të nxjerra nga SPAK. Gjatë 3 muajve të fundit, nga 112 mandate arrestit të lëshuar nga skrapi i Dumanit, 15 janë lëshuar për personat burgosur prej kosh për vepra penale. Kurse, 97 mandate arresti janë lëshuar për persona që kanë qenë të lirë. Nga 97 mandate arresti për persona të lirë, janë ekzekutuar gjithsej. 19 mandate, apo vetëm 20% e tyre, dhe janë larguar në drejtim të paditur 78 persona apo 80% për vakanca të përkohshme jashtë apo brenda vendit. Lideri i opozitës akuzon kreun e SPAK për fshehje të komunikimeve të Taulant Ballës me bandat kriminale të Elbasanit. Në këtë metamorfozën e fundit, personazhi më i lakuar në dosje për të gjitha veprat e zeza është Taulant Balla me 3 mbiemra. Por komunikimet e tij kriminale u fshehen nga Altin Dumani dhe famozi Alfred Shehu, prokurori kriminal, bashkëpunëtor i Mehmet Greces, Taulant Ballës dhe bandave tjera të Elbasanit. Berisha thotë se njoftimi i kriminalëve para daljes së mandateve të arrestit ka si qëllim kontrollin dhe shfrytëzimin e tyre në vjedhjen e votave për parlamentare të ardhshme.